Ishte varur nga blerjet, gruaja tregon për të gjithë metodën që e shpëtoi dhe e bëri të kursej para. Një grua që e përshkruan veten si të varur nga pazari ka shpikur mënyrën e përsosur për të ndalur veten të blej blerje impulsive që nuk i duen realisht, duke e kursyer parate sa gjatë procesit. Aleksandra ndau këshillën për kursimin e parave në kanalin e saj të komunikimit virtual, ku tregoi se sa herë që e gjen veten duke marrë diçka në një dyqan ose duke parë diçka në internet, ajo ka një bisedë me veten se sa kushton. Gruaja tha se mendon sikur dikush i ofron asaj sasinë e parave që po mendon të shpenzoj dhe nëse do të preferonte të merrte parat në dorë se sa të blinte artikull. Dhe nëse do të preferonte të merrte parat në dorë se sa të blinte artikullin, atëherë ajo e di që nuk ka nevojë për të. Aleksandra, e cila jeton në Australi, tha: "Nëse shihni për shembull një klof iPhone-i që e dëshironi vërtet dhe ky klof kushton 25 dollar dhe unë ju drejtohem dhe ju them, në rregull, mund të bëni vetëm një zgjedhje, ose të blini klofin ose do t'ju jap 25 dollar në dorë. Nëse thoni, në fakt, unë kam vërtet nevojë për një klof të ri telefoni, i vjetris më bën më punë. Atëherë, mund ta blini se e dini që keni nevojë për të. Ndërsa nëse thoni e di çfarë, më duhen 25 dollar dhe s'po e marr klofin e telefonit, atëherë ju vërtet nuk keni pse ta bëni këtë blerje." Postimi i saj pati shumë interaktivitet, me ndjekësit që herë gjenin të vlefshme këshillën e saj dhe herë nuk binin dakord me të. Pati edhe të tjerë që ndan eksperiencat e tyre, duke treguar se çfarë ka funksionuar për t'i ndalur nga bërja e blerjeve impulsive. Një prej tyre tha se përdor këtë teknik: "Unë gjithmonë e krahasoj produktin që dua të ble me tarifën time për orë në punë. Nëse dikush thot, duhet të punosh 4 orë dhe ne do t'i japim këtë artikull, nëse ja vlen, atëherë do ta marr." Një tjetër tregoi: "Nëse shoh diçka në një dyqan, i jap vetes një javë kohë dhe nëse ende mendoj për të, pas një jave e marr. Nëse e ka marruar e le."